Tre qëtëllit e nëndë, ka fitua 1-0 ndaj Lapit në stadiumin Reza Ljushta në Mitrovic, në kuadër të javës së tretë në Superligën e Kosovës në futbol. Pjesa e parë kishte shumë raste shënimi, duke nisur nga Valmir Veliu, i cili nuk arriti që në dy raste t'i kalonte mysafirët në epërsi. Në anën tjetër, vendasit rezikuan portën e Navës nëpërmjet Mujës në minutën e 30. 8 minuta më vonë, kapiteni Muarem Jashari arriti për mrekulli të asistoj për Arp Manaj, i cili kaloi në epërsi minatorët. Këta të fundit, mbetëm me një lojtar më pak në fush, pasi në minutën e 63, Albert Kaçiku u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë. Lapi në minutat e mbetura u hodh në sulm dhe ishte afër barazimit, megjithatë në këto dy goditje, Kobus Sanath shpëtoi Mitrovicasit. Trajneri këtyre të fundit, Shpëtim Idrizi, ishte i kënaqur me 3 pikëshin. Unë mendoj që ekipa reagoi jashtëzakonisht mirë kundër një, mundam me thonë lirish, një super lapi, ku tregoi shumë kualitet dhe shumë cilësi, po pavarësisht asaj, unë mendoj që ekipi jonë, do me thonë, ndeshën kundër lapit, ditim të shfrytëzoi jashtëzakonisht mirë gabimet e lapit dhe unë mendoj që me plot meriti arritëm të marëm 3 pikë shumë të rëndësishme. Ndërsa trajneri i lapit, Taher Batatina, tha se kjo nuk ishte dita e tyre. Ndoshta pati ishte në unën e Trepsës sot, pra syse gjatë tërë kohës këna lujtë në fushën e Trepsës të të nëmë, por nuk e rritëm që të realizojnë një golë, pas taj gjithë shka do të të shëkë. Këto ishin pikët e para të Trepsës 89 në këtë sezon, dërsa për Lapin humbja e dytë nga dy ndeshje të zhvilluara. Trepsa 89 luajti me një lojtar më...